këtu? Çfarë ka ndikuar? Janë shumë. Më shumë, cili faktor ka ndikuar më shumë se tjetri? Pa vëmendje, se faktorët janë pa vëmendja jo rëndësia që i është dhënë arsimit, kam përshtypjen. Pa vëmendja dhe pa rëndësia që i është dhënë arsimit. Unë do të klasifikoja Jonit dy kolonat. Kemi institucionet e themi ligjbërëse dhe ligjbatuese, por kemi edhe institucionet e arsimit lart pra vetë universitetet. E tha shumë bukur në një moment. Vetë universitetet, çfarë po bëjnë për të dalë nga kjo ku janë zhytur? Çfarë po bëjnë? Unë sinqerisht e kam thënë dhe herë të tjera, më vjen keq që nuk shoh prononcime të rektorëve të universiteteve, se po e kërkojmë te ministri i arsimit, fundja fundit ligji i mirë apo i keq, i ka dhënë një lloj autonomie universiteteve. Sa janë në gjendje këto universitete të menaxhojnë autonominë e tyre? Po si ka mundësi që vetë universitetet nuk dalin të prononcojmë, dakor, ti shifrat i ke, pra ti si universitet. Po në base jo të ketek, po me që kështë një fenomeni përsëritur, një konferencë rektorës, a mund të këshin bërë minimalisht një studim për ku janë këtë shifra duke i balafaquar dhe për të kuptu problemin? Pa tjetër, po, sepse fundet fundit, minimalisht për të kuptuar ku janë, ku ka shkuar. Jemi ne në rathë partë interesuar që të zgjidhet ky ngërsh, që minimalisht ne nuk e frenojnë dot ndoshta largimin e familjeve, por nëse familje shqiptare sot sakrifikojnë që fëmijët e tyre të shkollohen jashtë, është sepse ka humbur besimi tek një arsim cilësor në Shqipëri. Dhe unë do isha shumë kurreshtare të dija, a kemi ndonjë një dhëm për universitetet private? Sepse është shumë e rëndësishme për të kuptuar nëse ky boshllok që është krijuar tek universitetet publike, a është zbrazur ose është futur në një kohë tjetër, apo dhe atje kemi të njëjtën situatë. Edhe këtë shifër duhet na jepnin të ballafaquar institucione që kanë për detyrë të studiojnë këto fenomene, aq më tepër që lidhen me angazhimin edhe misionin e tyre të drejtë për drejtë. Edhe shifrat e private. Do të shtoja vetëm diçka për të, një drama është shumë e madhe, se kjo, nëse ne shohim që këto gjysmën që e kemi plot, si e kemi plot? Po pra, pa ne kemi kuota, ne kemi kuota. Do të shohim degët, do të shohim degët aty brenda. Po po, do të shohim degët me radhë. Miguel, do të shohim pak rrugën. I kemi me artifica dhe me deg 2 vjeçare, shkoj Gjirokastrën, Gjirokastra ka 200 regjistrime, ndërkohë 100 i ka 2 vjeçare, që është gjimnazi avancuar. Ta çojmë pak vëmendje, ndërkohë që ne marrim kohë pak më vonë për të filluar analizën, për të kuptuar që gjithë Shqipëria po bëhet infermier. Pse? Po, dhe na jep arkeologjinë. Gjithë universitetet kanë fakultetin e infermierisë. Regjia, i kam gati përfaqësuesit e universiteteve të Korçës, të Vlorës, edhe të Gjirokastrës, edhe ti marri me radhë, edhe duke i ballafaquar më pas me shifrat. Më mbroma përshëndetje, zoti ekonomi, zonja Asalia, edhe zonja Metaj. Mirë se erdhët.